Fillimisht shumë e gëzuar që ke ardhur në program. Faleminderit. Dhe që pranoj më një herë, me thënë të drejtën, sapo i tham që të vi për të bërë të lumtur një vajzë të vogël e cila ka një histori të trisht, pranove më një herë. Pse? Çfarë të preku? Preku sepse kur e ndëgjova pak historinë e saj, ma kujtoi edhe jetën time, sepse edhe ne kemi pas sfida, edhe ne kemi pas nënën që na ka rritë tre goca vetë, ka qenë e sëmuar, ne jemi kujdes për njëri tjetrin, dhe e di sa vështirë është me qenë vetëm goca me një familje dhe sa punë duhet me bo në shtëpi dhe duhesh më rritë para vakti. Shto, po, s'ki ko me dalë si fëmije tjerë, me lujtë, disa prietesa, do me thonë, duesh me ilan anash për të kujdesu për njëri tjetrin, kështu që kërë janë dëgjova historin vajzës, thash, okej, okay, po ma kujton pak edhe unë e di që ti ke një raport shumë të fort me mamin. Po. Edhe është pikërisht mami i kësaj vajzës e vogël e cila do të vinë në këtë studio për ta bërë të lumtur. Mami po. Jot ndërko, po, na shikon? Besoj që po, besoj që po. Besoj çdo paraqitjen tënde televizive. Po, normalisht. Ajo është shumë krenare me mua, kështu që normalisht më përcjell gjithmonë. Sa doja toja, a ke qenë ti ajo që je kujdesur për më të veshlit? Kush është më i vogli në shtëpinë tuaj? Unë jam e mesme, kështu që unë kam qenë si vëllezër për dy motra të tjera. Motra e madhe është kujdesur më shumë për neve dhe për njëri tjetërën me të regu si drejtë. Edhe e fundit, për para se të mirë presë mamin, qëfar raporti ke ti me mamin tëndë? Je nga ato vajzat që i bindesh mamit, apo je nga ato vajzat që e këndërshton mamin? Si ka qenë familia jote? Kemi pas relacionin shumë të hapër, ajo ka qenë edhe mamë, edhe babë, edhe motër, edhe vladë, me thonë, s'ka pasan, e kemi një lidhje shumë të bukur. Dhe besoj që ajo lidhje që e mbështetje neve na ka jap fuqi dhe kom rritë deri ku jam sot me. Shë disa bukur ka qenë familjen tuaj me katër femra, ha? Po. Po. Çfarë force? Unë di që nuk ka qenë e vështirë, nuk ka qenë e thjeshtë, ka qenë e vështirë edhe për ty, po ndoshta ajo fëmijërie e vështirë bën që të jesh aty ku jesh ti sot, dhe ndoshta edhe kjo vajza që do vinë në studio, besoj që po. Do të arrish shumë më tepër në të ardhmen, se ndonjëherë dhimbja edhe lufta të jep forcë për të vazhduar përpara. Të xhirosh edhe video me nga 12 orë në xhirime si përpara pak ditësh kur e lexova dhe thash, "Oh, po kjo është një gjë normale për Dafinën, sepse Dafina nuk ndalet." Çfarë ka next? Çfarë ka next? Vetëm projekte të reja, bashkëpunime me artista internacional, kështu që vetëm punjemi non-stop me angazhime, kështu që pritet edhe një album. O, mja shumë. Dhe pas taj si dje se gjithmonë hapin dyrë tash, kështu që besoj që ka me pas edhe disa surprizat. Unë jam e sigur që do të tashojmë Dafinën lartë të më lartë, sepse edhe pse ke shumë kohë në biznesin muzikor, duket për ty sigur është gjithmonë vetëm fillimi, se je shumë e freskët edhe shumë e dashur për gjithë gjithmonë.